prezencës së armikut padukshëm është një sfidë jetësore. Një sfidë jetësore që ne do ta fitojmë. Një sfidë jetësore ku fal pikërisht bashkimit të madh të njerëzve me vetë dijen se kjo është një sfidë që i përket gjithëve, nuk është një sfidë që i përket qeverisë, shtetit vetëm, po çdo qytetari. Ne kemi arritur ta përballojmë pavarësisht vështirësive të jashtëzakonshme dhe tani është koha për t'i dhënë një shtys finale me vaksinimin e njerëzve në kushtet as pak të lehta kur çështja e vaksinës është kthyer në një çështje të madhe botërore, kur të gjitha shtetet kanë nevojë për vaksina, kur 70% e prodhimit të vaksinave sot është në duart e 10 shteteve dhe të gjitha të tjerat kanë akses vetëm në 30% prodhimit dhe ku Shqipëria sigurisht si një vend i vogël, si një vend në një rajon që është në mes të Europës, por që nuk u përfshi në skemën e shpërndarjes europiane të vaksinave, ka një sfidë të madhe më vete. Por fal këmbgulljes, fal angazhimit, fal durimit madh ne ja kemi dalë që ta fillojmë vaksinimin, ndërkohë që tjera vende janë plot 140 shtete në të cilat dhe disa nga shtetet e rajonit kanë pasur vështirësi të jashtëzakonshme dhe ende nuk kanë bërë gjithpërën e parë. Brenda muajit, brenda gjysmës muajit mars ne do të mbyllim vaksinimin e të gjithë mjekëve dhe infermierëve të Republikës së Shqipërisë, që është një arritje jo e vogël dhe jam shumë besimplot që së shpejti do të mund të kemi lajme të mira për sigurimin e sasive të nevojshme për jo vetëm të mos e ulur ritmin, por për ta intensifikuar ritmin dhe për ta kthyer gjithë të sezon pranveror në një sezon vaksinimi masiv. Nga ana tjetër ne patëm goditjen e madhe të tërmetit, që ishte një goditje jo vetëm për ato mijëra e mijëra familje të mbetura pa çati brenda një kohe sa hapen mbyll syt në pak sekonda, por ishte një goditje për gjithë vendin, ishte një goditje që imponoi një ndryshim imediat të prioriteteve dhe të angazhimeve tona, duke e bërë faktikisht këtë mandat të dytë të qeverisjes sonë një mandat karakteri, një mandat për të dëshmuar forcën e karakterit të kësaj qeverisje, për të mosu përkullur për para këtyre goditjeve, por për të ngritur më të fortë. Dhe si që po dalim më të fort hap pas hapi, dit pas dite, në procesin e ndërtimit, ku gjithdo dit këthe në shpi familje që humbën strehën dhe që sot strehohen në shpi më të forta, më të sigurta, më të bukura, më të mëdha në të shumtën e herës, ashtu edhe do të dalim më të fort nga kjo fazë pandemie. Pandemia ka pasur një impakt të jashtëzakonshëm negativ mbi turizmin në tërësi dhe si e tillë, sigurisht që e ka goditur Shqipërinë në mënyrë të posaçme si një vend me një profil turistik dhe ka goditur edhe Beratin. Megjithatë, është fantastike që njerëzit këtu jo vetëm kanë rezistuar, por kanë vazhduar të punojnë, ka vazhduar të investojnë dhe vetëm në vitin e fundit janë ndërtuar, janë bërë gati 350 dhoma të reja
Dhe në periudhën qysh se ne kemi nisur punën për rilindjen urbane, këtu në Berat janë 4 fishuar kapacitetet. Janë afër 70 struktura të reja mikpritje, hotele të vegjel, bujtina, por edhe disa hotele që janë vërtet standarde fantastike, dhe ka një shifër që flet shumë për ndryshimin e madh që ka nisur. Do të kishte qenë patjetër ende më i prekshëm në shifra nëse nuk do të kishim pasur në mes armikun e padukshëm, por janë gjysëm milioni vizitor në Kalan e Beratit në periudhën 2014-2020. Thash përfshirë edhe kohën e ngushtimit të hapësirave dhe e kufizimit lëvizjes. Gjysëm milioni vizitor, që është një shifër e pakrahasueshme me të shkuarën, ashtu si kundër është një shifër shumë domethënëse dhe shifra e bizneseve të vogla të reja që janë hapur gjatë gjithë kësaj periudhe në bashkinë e Beratit, por edhe më gjërë se kaq në të gjithë qarkun e Beratit. Një qark ku është kuptuar dhe ku po shkohet përdite më shumë në drejtim të këthimit të vlerave të trashëgimis, të vlerave të traditës, të vlerave të natyrës, në burime për të investuar të ardhmen dhe për të fituar për mes pikërisht mikpritjes, për mes turizmit. Po ashtu është shumë do me thënës ndryshimi në gjithë hapsirën rurale, ku në këtë qark ka eksportus të fuqishëm të prodhime bujësore, ka grumbullus të fuqishëm të prodhime bujësore, ka rjetë njerëzisht të lidhura bashk që funksionojnë më së miri për të rritur vlerën e prodhimit në treg, duke u organizuar, duke u vetëdijsuar që bashkimi bën fuqinë. Dhe sigurisht ka edhe sfida patjetër, ka edhe probleme pa diskutim. Ka edhe plot gjëra që janë në mes dhe që imponojnë vazhdimin e punës pa u lodhur, pa pushim, dhe që imponojnë pikërisht atë që thashë në fillim, bashkimin e forcave. Në këtë format, unë dëshiroj që të kemi një bisedë krejtësisht të çlirë, krejtësisht hapur, pa dorashka, me pyetje, me opinione, kritika, pse jo, patjetër. Dhe ne jemi këtu për t'ju përgjigjur me aq sa ne natyrisht kemi mundësi.